Skandaloze, ylli I muzikës shqiptare mori 8 vite pagë si drejtoreshë në 2 ministri dhe realizoi 65 udhëtime private me paratë të shtetit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Emri I këngëtares Eli Fara është përfshirë në një skandal shtetëror, duke marrë një pagë për vite me radhë pa ushtruar asnjë nga funksionet. Të paktën kështu është raportuar nga pamfleti, sipas të cilëve këngëtarja shkonte jashtë shtetit për koncerte private, ndërsa udhëtonte si delegacion pune me Fatmir Mediun. Rezulton se kjo ka ndodhur në 23 raste në Amerikë dhe 48 raste në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas informacioneve nga burimet konfidenciale nga thesari I shtetit thuhet se këngëtarja Eli Fara nga muaj janar I vitit 2006 deri në muaj gusht 2009 është paguar në Ministrinë e Mbrojtjes, drejtoreshë inovacionesh, drejtori që nuk ka ekzistuar fare, por ushtajua nga Fatmir Mediu. Mirë po, këngëtarja nuk mbeti pa pak drejtori, mbasi Fatmir Mediu që kishte dobësi për zërin e saj, kur shkoi ministër mjedisi e emëroi drejtoreshë të përgjithshme për ngrohjen globale, drejtori të cilën e sajoi për të ngrohur xhepin këngëtares së zemrës. Sipas letrave, për këngëtaren nuk pas ka qenë vetëm paga e majme prej 8 vitesh, por edhe dietat e shumta që pagueshin nga buxhetet e dy ministrive me shënim udhëtime pune, të saja e urdhëruar nga shef Fatmiri, madje me disa ditë qëndrimi në shtetet e SBA-s dhe Bashkimit Evropian, deri në vende egzotike.